Jemi mm-hmm. rikthyer sërish në studio të dashur miq, e sigurisht që do të kemi një ndërrim, do të jetë Genta pas pak në lidhjen ton live. Për momentin e do të bazohemi tek biseda me të ftuarin ton të parë. Do të flasim pikërisht për një temë diskutimi e cila kohët e fundit në media është lançuar bindshëm, është të blerit made in Albania ose e përkthyer ndryshe të blejmë shqip, të blejmë ato produkte të cilat prodhohen në Shqipëri, jo vetëm që ndihmon kështu tregun e prodhuesve shqiptar, të fermerëve shqiptar, por njëkohësisht edhe jetojmë shëndetshëm. Është ky theksi që vënë specialistët në pah. Dhe natyrisht do të kemi një bisedë gjatë e detajuar në këtë transmetim të One Morning. Unë njëherë do doja t'ju uroja mirëseardhje dhe ta falenderoja për prezencën tënde në këtë studio, zotin Alfred Bozhiqi, kryetari i shoqatës të mbrojtjes së tregut dhe tregtarëve. Mirë se vjen dhe ju falenderojmë që jeni sot në këtë studio. Faleminderit edhe ju për ftesën. Është në fakt një nismë shumë interesante e marrë kohët e fundit dhe përse dolëm në këtë rezultat, le të them, në këtë përfundim. Taftojmë edhe publikun për të bler shqip. Po. Është me të vërtet një nismë interesante për faktin sepse shqiptarët ka hera gjithmonë janë ushqyer me ushqimet e tyre, megjithse kanë teoritë të ndryshme të cilët thonë që kuzhina shqiptare ka varësi nga kuzhinat e tjera, si për shembull ajo turke, greke, etj. Por unë kam përshtypjen, unë dhe shumë kolegë të mi kanë përshtypjen që kuzhina shqiptare është një kuzhinë e mirëfillt dhe si të tillë në shekuj shqiptarët janë ushqyer me ushqimet e tyre, me ato që prodhon toka e tyre dhe me atë që bujqit tanë të talentuar, me të vërtet të talentuar, të cilët kanë jetuar dhe kanë mbijetuar në situatat te për të vështira, kanë prodhuar ushqime me të vërtet cilësore, cilat kanë rritur ne dhe generatat të tjera, dhe në fund të fundit, dhe ne si konsumator, sepse jemi një kosisht dhe konsumator, jemi dhe prodhus dhe konsumator, ne si konsumator duhet që ti konsumojmë me qëllim që ti japim stimul. Sa ti të mundur më të madhë. Ne i konsiderojmë më të shishme, kur flasim jo, për prodhime tona. Po, shiko, organoleptia është e lidhur me cilësinë. Prodhimet tona janë me të vërtet të mira, me përjashtim të rasteve të rralla, të cilat janë evidentuar kryesisht kohët e fundit dhe kanë të bëjnë me përdorimin e tepër të hormoneve, por dhe kjo në raste të minimizuara, do të thënë në raste të veçanta, dhe kryesisht nga padia e prodhuesve fermer. Pra, nuk është karakteristik e tregut shqiptar përdorimi i hormoneve apo përdorimi i substancave të tjera të dëmshme për organizmin shqiptar. Ministria e Bujqësisë kohët e fundit mori iniciativën e saj që thotë prodho shqip, trego shqip dhe konsumo shqip. Pra, prodho shqip do të thotë që të prodhojmë ato produkte të cilat ne i kemi konsumuar për shekuj e shekuj me radhë, të vazhdojmë atë traditë të mirë të gjithë popullit, të gjithë popullit tonë. Gjithashtu, pjesa e dytë e saj është të tregojmë shqip, do të thënë, të bëjmë promocion, të bëjmë show të atyre produkteve, të atyre cilësive të produkteve, të cilat ne, do të thënë, jo vetëm që jemi mësuar, por ama duhet që ta vazhdojmë këtë traditë. Dhe nga ana tjetër, në fund të fundit, dhe ne duhet konsumojmë shqip. Duhet të largohemi nga ajo dëshirë që quhet ksenomani. Do të thënë, jo gjithmonë ajo ksenomania është e mirë. Nuk duhen mohuar asnjëherë arritjet në industrinë ushqimore botërore apo në agrikulturën botërore, por sido që të jetë puna, ne duhet vlerësojmë ato që janë tonat. Kemi shumë raste në botë të cilat në momentet veçanta kanë krijuar bojkote në lidhje me produkte të veçanta, të vendeve të veçanta. Ne nuk duhet kemi qëllim në vetvete bojkotin, por ama duhet që të stimuloj prodhimin vendas. Japim prioritet pra prodhimeve tona. Patjetër, sepse vetëm në këtë mënyrë ne ndihmojmë ekonominë shqiptare në radhë të parë, ndihmojmë financat shqiptare, të cilat janë, të themi të vërtetë, për hir të së vërtetës, domethënë kemi të bëjmë me një shtet relativisht të varfër, pra në qofë se ne prodhojmë shqip, tregojmë shqip dhe blejmë shqip, në fund të fundit kemi ndihmuar shtetin tonë, kemi ndihmuar veten tonë. Ne kemi dhënë një vlerë më shumë, në fakt në të nisëm tuajën. Si paraqitet situata përsa i përket prodhimeve shqiptare në tregjet tona, sa dominante dhe sa prezente janë ato në raport me dëshirën për të patur edhe prodhimet cilat vinë nga jashtë? Po, situata
në tregjet shqiptare në këto momente të cilat ne po diskutojmë nuk është e mirë. Mm-hmm. Këtë duhet ta themi dhe duhet ta anonimizojmë. Do të thënë, asnjëherë nuk duhet të fshihemi mbas gishtit ton me qëllim që të bëjmë atë të shumë diturin apo të mirin. Mm-hmm. Situata nuk është e mirë. Në këto momente që ne po diskutojmë, dominon importi. Mm-hmm. Pra, ne gjithçka, ose më sakt, pjesë nga produkte të ndryshme ne importojmë. Në një kohë që duhet ishte krejt e kundërta. Në kohën përpara 23 viteve rreth 60 deri në 70% të popullatës jetonin në fshat. Pra do të thënë kishin një shpërndarje të tillë gjeografike e cila favorizonte prodhimin bujqësor. Mm-hmm. Kohët e sotme dhe kryesisht do të thënë 20 vjetët e fundit ka ndodhur një migrim I pa kontroluar totalisht, mm-hmm. I cili ka sjell edhe shpërbërin e kësaj popullsie e cila jetonte në fshat, por tashmë jeton në qytet. Mm-hmm. Pra, kjo si eksperiencë nuk është një eksperiencë e panjohur, nuk është diçka e paditur, është një eksperiencë botërore, kështu ka ndodhur në vendet zhvilluara kapitaliste, por në hapat e para të zhvillimit të kapitalizmit. Ndërsa në Shqipëri fatkeqësisht është e zhvilluar në mënyrë kaotike. Do të thënë Popullësia fshatare I lejon që të mos mbillet, që të mos prodhohet, që të mos korret, që të mos punohet toka në fund të fundit, të cilën ajo e posedon, qoftë në bazë të ligjit 7501, me gjithë problemet që ka ky ligj prap, është një e keqe e domosdoshme, apo të trashëguar. Pra, fshatari shqiptar preferon më mirë që të vinë në qytet, të bëhet një punëtor në një mënyrë ose një tjetër me mëditje, se sa të punoj atje në pjesën e ti, në tokën e ti. Kjo është një e keqe e cila duhet të regulohet me domosdo. Nga ana tjetër, kemi edhe shtetin, I cili është e vërtet që nuk mund të ndërhyjë në këtë proces, mm-hmm. sepse këto janë parimet bazë të kapitalizmit, por ama nuk themi që duhet ketë një planifikim përsa I përket këtyre fenomeneve, por jo edhe kështu në mënyrë kaotike. Mm-hmm. Apo ja. Mm-hmm. Do të thënë që lëvizit tani lëviz popullata si ti teket, si të doj, si të bëj në farm, në formë komplete pa kontrolluar. Mjaft që ti hedhim një sy territoreve rreth e qark, do të thënë vendeve fqinj, pa dashur që të shkojmë në vende më të zhvilluara dhe do shikojmë që edhe atje nuk mund të lëvizet në këtë mënyrë. Mm-hmm. Ose, më sakt, dhe për arsye statistikore, duhet që të dihet se ku shkon nga niset dhe ku shkon kjo situatë, kjo përfundon. Mm-hmm. Pra, fatkeqësisht në Shqipëri nuk ka stabilitet në të drejtë. Nuk ka stabilitet në Shqipëri. Pra, duke pasur parasysh këtë problem, dihet që në zonat e caktuara të Republikës së Shqipërisë bëhen kultivime të ndryshme. Mm-hmm. Kohët e fundit, jo kohët e fundit, po gjithmonë e kemi ditur që Myzeqeja ka qenë hambari Shqipërisë. Pra, aty janë prodhuar produktet në numër më të shumt dhe në lojshmëri më të madhe. Për shembull, kryesisht zona e Lushnjës është ajo zonë e cila ka rëndësi jetike për të gjithë territorin e Republikës. Në tregun e Lushnjës qarkullojnë rreth 6000 tonë mallra në ditë. Pra, është tregu më i madh kombëtar I hapur, sepse tregjet ndahen në tregje të hapura dhe në tregje të mbyllura. Po. Pra, është tregu kombëtar më I madh I hapur. Kryesisht, prodhimi është në zonën e Këmishtajt dhe ka të bëjë kryesisht me domatet. Domatet të cilat në kohën e sotme kanë arritur një vlerë diku ke 20 lekë të vjetrat, 20 me 30 lekë të vjetrat. Mm-hmm. Diçka më tepër ndoshta në rastet veçanta, në mëngjes, mm-hmm. sepse edhe shitja e produkteve bëhet ndryshe në mëngjes, ndryshe në drekë dhe ndryshe në mbasdite, po. Duke ju krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, e cila çmimi I domateve ishte diku ke 12 lekët, do të thënë 120 lekë të 120 lekë të reja, tashmë ka arritur në vetëm 20 lekë. Pra, kemi një super prodhim. Dhe konsumatori kosovar nuk e konsumon këtë domate. Për çfarë arsye unë nuk e di se pse. Duhet një bisedë tjetër në një moment tjetër, ndoshta. Mm-hmm. Nga ana tjetër dhe tregtarët kosovar nuk e marrin këtë, sepse janë tregtarët kosovar ata që marrin në sasi më të madhe këtë produkt prej Lushnjës. Pra, duke mos u tërhequr, atëherë kemi
atë fenomen që është fenomeni i superprodhimit dhe si përfundim do ta hedhin. Po kështu para pak ditësh kishim edhe prodhimin e qumshtit, të cilët fermerët e Pelenës kërkonin ta hidhin dhe në mënyrë demonstrative derdhën disa bidona me qumësht. Pra, kjo tregon që kemi në një mënyrë ose në një tjetër një superprodhim. A mund të ndërhyj shteti në këtë pjesë? Ju thash, nuk mund të ketë planifikim të mirëfillt, por ama studimet në lidhje me këtë problem duhet të bëhen. Dhe studimet bëhen a priori, bëhen të përcipta, bëhen të momentit. Por mësën që nuk bëhen, në formës që nevoja e kërkon. E qartë. Jo, bëhen për faktin sepse kemi institucionet të tila të cilat punojnë në këtë drejtim. Pra, ata duhet justifikojnë rrogën e tyre, pra ata i bëjnë studimet, por problemi është këto studime kujt i shërbejnë. Dhe fatkeqësisht këto studime nuk shërbejnë askush. Nga ana tjetër, përveç problemit të Kosovës, kemi dhe një problem tjetër, kemi dhe aftësinë blerëse këtu në vend, e cila është shumë e ulët. Do të thënë, për hir të së vërtetës, është shumë e ulët. Dhe kryesisht janë shtresat e nevojë ato të cilat e han në fund të fundit këtë kolpo. Pra, sepse rritja e çmimit pasohet nga prodhuesit e tregtari dhe në fund fundit është konsumatori. Por dhe te konsumatori ne kemi atë shtresë e cila është shtresa e pasur, e cila konsumon relativisht mirë, por që në Shqipëri është e vogël. Kemi shtresën e mesme, të cilët mund ta konsiderojmë me modesti që jemi ne, të paktën ne të tre që jemi këtu, por kemi edhe shtresat në nevojë apo shtresat e ulta, të cilat janë ato shtresa që kanë të ardhura minimale. Dhe me atë pag që ato marrin, me ato të ardhurat që ata kanë, domethënë, realizojnë shërbime minimale për sa i përket jetesës tyre. Megjithatë ju thatë që edhe e kanë transmetuar edhe mediat, edhe ne kemi trajtuar çështjen e fermerëve në lushnjë të mbi le të themi prodhimit të domatës. Megjithatë, nëse ne do të kalojmë dhe publiku në një farë mënyrë konsumatori do të ndërgjegjësohet që ta blej produktin shqiptar të prodhuar, a ka le të themi fermerët a mund të plotësojnë kushtet të gjithë nevojat e tregut për të gjitha produktet? Jo, nuk besoj. Jo, nuk besoj. Nuk besoj për disa arsye. Sipas një herë ne sot në momentin për cilin ne diskutojmë, nuk kemi një inventar të sakt të tokës. Më kupton? Po. Mbas viteve 90 ka ndodhur fenomene nga më të çuditshmet, të cilat shikon një tokë arë që deri dje i futej traktorin në fillim dhe i dilte në fund, pra mekanika që do të thotë në fund fundit rendiment, që do të thotë kosto më ulët etj. E çante. Ndërsa sot në mes të asaj toke, në pavarësisht që ajo është pronë private, por fshatari ka ngritur shtëpinë e tij. Pra, ka zgjedhur forma individuale, pra për ngritja e shtëpisë tij në mes të tokës e ka vështirësuar shumë punimin me mjetet mekanizuara. Po kështu, sepse fenomenet janë zinxhir. Po kështu hedhin e farës, po prapë edhe në fund fundit edhe mbledhin apo korrin e produktit me mjetet mekanizuara. Pra, duhet që të kishim një ndërgjegjësim më të madh në lidhje me këtë situatë. Nga ana tjetër, shteti duhet që të luante rolin e tij, i cili është një rol parësor dhe në fund të fundit është rol lideri. Duhet një lloj stimuli apo jo nga shteti për të favorizuar edhe këta vendas për të bërë. Por fatkeqësisht në Shqipëri shtetet, qofshin të majta apo të djatha, pa dashur të bëjnë politikë, nuk ekzistojnë. Më kupton? Dhe kjo pra, është shteti reflektohet me njerëz dhe tek shteti nuk ekziston. Për të ardhur pra, fakt që të mund të them, është e pamundur që prodhimi vendas të plotësojë të gjithë nevojat e vendit. Asnjëherë nuk i ka plotësuar. Gjithmonë ne kemi nevojë për produktet e jashtme. Por ama duhet pasur parasysh që ekonomia shqiptare duhet të jetë sa më shumë konkurrente. Për faktin kur ne sjellim barin nga Maqedonia, është tragjikomedi. Shikon makinat e ngarkuara që vinë nga Maqedonia me bar për kafshët. Pra, pas ka mbetur kjo Shqipëri për të marrë bar nga Maqedonia. Pra fatkeqësisht kështu është. Nga ana tjetër, duhet pasur parasysh që produktet e jashtme janë produkte që godasin në sy. Janë shumë më të mira estetikisht. Ndoshta edhe të rregulluara në shije, që organoleptia joni pranon me më tepër lehtësi, me më shumë, janë më të mira pak a shumë. Do të thonë, nëse mund, por nuk duhet që të harrojmë
që produktet tona shqiptare, të cilat janë të rritura në atë tokë, e cila nuk është aq shumë e konsumuar sa ç'është toka në vendet e tjera, e cila është e rritur me atë plehun organik që duhet të rritet, të mos harrojmë që janë më të mira. Por duhet që të largohemi rasteve kur kemi përdorimin e hormoneve, e thash edhe një herë sepse është shumë e diskutuar në fakt edhe kjo çështja e nëse do marrim etrelin, nëse do marrim atë bioksinën tjetër, të cilat dhe nga ana doganore futen në përxhepa në vendin ton, pra domethënë janë të pa kontrolluara. Në këtë sens, si mund t'i dallojmë konsumatorit thjesht ne, gjithë së bashku, si mund ta dallojmë një produkt shqiptar edhe një produkt importi? Po, le të marrim domate. Le të marrim domate, meqenëse po diskutojmë për domate. Diku në një kanal, në një kanal tjetër, në një emision tjetër, un solla domate të vendit dhe domate po prapë të vendit, por që kishte rritur me hormone. Me hormone. Nga ana tjetër solla një spec i cili ishte i rritur në mënyrë natyrale dhe një spec tjetër i cili ishte rritur në mënyrë artificiale, do të thënë me hormone. Po kështu solla edhe një kastravec. Po ta shikoje, domatia e vendit është domate e vogël, e rrumbullakosur, e kuqe brenda. Ndërsa domatia po prapë e vendit, e rritur në vend, por e rritur me hormone, të cilat hidhen ose injektohen me ujin, ka mënyra nga forma nga më të ndryshme. Ose në fund të fundit edhe duke i marrë, duke i pastruar me, domethënë me një leckë të lesht i bëjnë sipër dhe ato deri në mëngjes janë të kuqe. Pra, domatia e cila është e rritur me hormone, duhet të pasur që ka parasysh, kur e hapim në mes, ka parasysh një kërcel të trash, ngjyrje shit. Sa më i vogël të jetë ky kërcel, aq më e mirë është domatia. Po kështu kemi edhe rastin e specit. Shikon një spec të rritur me hormone, i cili është në masit, në masit. Të tërheqme një herë për ta bler. Në masit i jashtëzakonshme, me atë shiny skin, me atë shkëlqimin e jashtëzakonshëm. Ashtu si shkëlqeni dhe ju sot. Faleminderit. Pra, do të thënë, me atë shkëlqimin e tij, por në fund të fundit që vlerat ushqimore mund të jenë zero në këtë rast. Ndoshta jo zero, sepse në fund të fundit ai prodhim është, por janë minimale. Do të thënë, thjesht konsumojmë. Pa marr ato vlera të cilat janë të domosdoshme. Pra, konsumatori duhet të tregohet i zgjuar në thonjësa, duke shkuar dhe duke blerë aty ku është më mirë. Produktet bio duhet jenë gjithmonë një çik më të shtrenjta se sa produktet e tjera. Sepse pra mund të dallojmë nëpërmjet kostos. Nëpërmjet çmimit. E pra, kostos sepse çmimi është kosto plus shpenzimet e shitjes. Pra, do ta dallojmë nëpërmjet çmimit. Një e para. E dyta. Do ta dallojmë nëpërmjet besimit që kemi. Në përgjithësi krijohet klientela edhe midis tregtarit dhe atij dhe konsumatorit që blen, dihet që ky konsumator shkon edhe blen gjithmonë tek i njëjti tregtar, sepse në fund fundit ka besim. Pra, duke pasur besim, duhet të shkojmë gjithmonë. Pra, gjithë se cili nga ne, ashtu si që ka mjekun e ti, si që ka avokatin e ti, si që ka, nuk e di, miqë e njërit besuar, pra, të këtë cili... Duhet këtë dhe njerëzit e ti të besuar, në të cilit duhet që të shkoj dhe të blej. Pra, konsumatori duhet të veproj në mënyrë të zgjuar. Në fund fundit, tregtari është ai i cili nëpërmjet realizimit të prodhimit do marr fitimin e tij. Pra, tregtari jo se nuk i intereson kjo pjesë, por ama tregtari është më pak i interesuar që të shes të tilla produkte. Dihet që produktet e rritura me hormone kanë një peshë më të madhe, do të thënë ai fiton. Pra, çmimi përgjithësi i një produkti bio me çmimin përgjithësi të një produkti me hormone është shumë më i ulët aty me hormone se sa aty bio. Fatkeqësisht, ju thash, shtresat nevojë blejnë ku të munden. Dhe në qoftë se është çështja, thjesht është çështja për të shtyrë ditën. Pa menduar për vlerat pastaj që ne i diskutojmë sot. Kjo është e vërteta e madhe në Shqipëri, të cilës ne nuk mund, sa do që të flasim në mënyrë teorike,
sado që të mundohemi që ta lustrojmë të gjithë këtë realitet, kjo është e vërteta. Mm-hmm. Kjo është e vërteta që fatkeqësisht nuk po gjen. Nuk mund ta evitojmë dot 100% jo. Për sa kohë flasim për këtë situatë dhe për këtë lloj kushte. Fatkeqësisht nuk po gjen zgjidhje. Megjithatë, të blejmë Shqip do të ishte gjëja më e mirë dhe kjo ashtu sikurse edhe ju e sqaruat do të ishte një ndihmë shumë e madhe për ekonominë shqiptare dhe sigurisht për fermerin, ai që prodhon malli do të shitesh, sigurisht që do të kishim edhe një produkt më të shëndetshëm. Së fundmi, jetojnë më gjatë një produkt vendas, flas për nga trajtimi, mënyra e vendosjes, sepse dimë që çdo produkt ka edhe një lloj, le të themi, transporti të duhur, vendosja e arkave, pozicionimi i tyre për të jetuar sa më gjatë. Mos ndoshta është edhe kjo frika e tregtarëve që nuk e marrin një produkt shqiptar sepse ai është më lehtë i del prishet më shpesh, më shpejt. Atëherë ai nuk ka ata që quhen prezervativ, nuk ka ato që quhen rruajtës brenda. Pra, duhet organizohet në mënyrë të tillë që prodhimi të jetë direkt nga fusha në treg. Dhe eksperjenca e tregut Dinamo, për shembull, është një treg shumë i mirë dhe mund të them me plot gojën që është tregu kryesor në qytetin e Tiranës që furnizon jo vetëm konsumatorët, por furnizon dhe bizneset e vogla, si për shembull restorantet, fast foodet etj. I cili menjëherë, do të thonë, në të cilin menjëherë ata fshatar nëpërmjet një pagese ditore shkojnë aty dhe tregtojnë prodhimet e tyre. Pra, në këtë pjesë me plot gojë mund t'i themi konsumatorit që duke shkuar në tregun agroushqimor Dinamo, sepse nga tregu Dinamo furnizohen dhe tregjet e tjera, si për shembull tregu i Armirustemit, tregu i porcelanit, tregu i përballë ish kombinatit ushqimor që ka qenë dikur etj. Pra, duhet që të shkohet në tregun agroushqimor Dinamo për të gjetur produkte me cilësi të mirë, me cilësi maksimalisht të mirë, sepse janë ato produkte të cilat janë kryesisht bio, se kanë të bëjnë me kopshtet e vogla të atyre prodhuesve, janë të freskëta për faktin, sepse duke qenë në qendër të Tiranës dhe fshatrat e tjerë prodhues nuk kanë në një distancë të madhe, kështu që produkti vjen i freskët dhe ky treg kryesisht furnizohet gjatë natës, pra në mëngjes është absolutisht i gatshëm, absolutisht i gatshëm. Dhe nga ana tjetër unë do t'i sugjeroja të gjithë konsumatorëve që të kishin parasysh etiketat dhe markat. Sot në Republikën e Shqipërisë markat janë të depozituara pranë Ministrisë të Bujqësisë dhe dihet që ka kompani të tilla të cilat dhe i sjellin këto produkte, kompani, domethënë që i sjellin nga rrethet të tjera dhe janë plotësisht të certifikuara. Pra prodhimi shqiptar është goxha i mirë. Por duhet kontrollohet dhe etiketa. Këtu Unioni i Tregtarëve Agroshqimor dhe Shoqata e Mbrojtjes së Tregut dhe Tregtarëve kanë bërë vazhdimisht fushat sensibilizuese në lidhje me këto probleme. Pra, duhet vendosen etiketat nga ku të tregohet prejardhja e produktit, duhet të tregohet vendi i origjinës së tij, duhet të tregohet përqindjet pak a shumë dhe në fund të fundit mund të shënohet, kjo është e diskutueshme, mund të shënohet bio dhe jo bio. Më kupton apo? Do të thënë organik dhe jo organik, se kjo fjala bio është një çik. Por ditët e sotme nuk e shohin. Jo, nuk është. Askund këtë detaj. Nuk është, kjo është një sugjerim që është bërë nga ana jonë, që është bërë edhe ministrisë me qëllim që ta vendosim në ligj, sepse në fund të fundit dihet që Shqipëria ka një nivel goxha të mirë legjislacioni, por ama tek zbatimi gjithmonë çalon çështja. Po, zbatimi i këtij legjislacioni është. Nga ana tjetër vurare që Ministria e Bujqësisë kërkonte që ta bënte këtë promovim tek tregu i Avni Rustemit. Dhe un pyes pse. Pse nuk e bën tek tregu Dinamo, i cili është lehtësisht e dallueshëm me prodhimi vendas dhe prodhimi importit. Po shikoni, ka dy kapanone të mëdha, kapanonin A dhe B, të cilat janë të mbushura me prodhime importi, të vendosura në mënyrë të bukur, në mënyrë të rregullt etj. Por për krah janë dhe prodhuesit fermer vendas, të cilët në thonjë za janë në luftë gjithmonë me këta, duke shitur atë produkt të mirë dhe relativisht të lirë për xhepat tanë. Pra, nuk e kuptoj pse ministria zgjodhi pikrisht tregun Avni Rustemi, i cili në fund fundit është një treg i prejardhur nga tregu Dinamo, sepse të gjitha të tregtarë aty i marrin produkte, nuk bëjnë import vetë, as nuk bëjnë, por zgjodhi tregun Avni Rustemi.
Mos ndoshta kërkojnë të bëjnë ata show-un e tyre, e ke parasysh me qenë se është në qendër Tiranës, sepse po të vinë edhe aty çmimet janë çik më të larta, e cila ka të bëjë qoftë me transportin, por faktikisht është një lëviz i ndjeshëm nga njëri treg tek tjetri. Por faktikisht, tregjet janë të ndarën çik edhe me atë elitën, me atë pjatën. Pra nëse ja afrohemi ish Tiranës së re, gjejmë çmime më të larta, duke menduar që aty ka njerëz me më tepër standard, që kanë më shumë të ardhurë. Dhe nga ana tjetër përballojnë vetëm çmime më të larta. Por jo 2 dhe 3 herë më të larta. Po, është vërtet. Duke kemi të bëjmë abuzim. Është vërtet. Le të shpresojmë që diçka do të bëhet. Unë ju falenderoj shumë zoti Alfred që ju ishit me ne sot në studio. Besoj do të diskutojmë sërish derisa të kemi një treg plotësisht. Kjo do të ishte ideale, por nuk e dim se sa mund të arrijmë në këtë për të bler ship. Megjithatë nisma është fantastike dhe ne ju falenderojmë për kontributin tuaj. Ju faleminderit dhe ju për ftesën dhe shoqata të cilën unë përfaqësoj dhe Unioni i Tregtarëve Agrushimor do bëjnë gjithçka, gjithçka në ndihmë të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për Cilësinë e Ushqimit dhe Sigurinë Ushqimore dhe në ndihmë të Ministrisë së Bujqësisë për promovimin e produkteve me qëllim që të gjithë shqiptarët, jo thjesht për arsye patriotike, të blejnë shqip. Dhe kjo nisëm e juaj është vërtet për t'u vlerësuar, na vjen mirë që ne e kemi bërë të njohur edhe për publikun që na ndjek, edhe pse jo, ka një lloj ndërgjegjësimi masiv për pjesën më të madhe të atyre që na ndjekin. Shkëputemi për pak minuta, rikthehemi pas pak.